Erion Veliaj ka mobilizuar këto kohë të gjitha potencialet mafioze të ti mediatike dhe të tjera dhe kërkon me çdo kusht të paraqitet ose si viktim ose spaku si mysteri i Klodian Zotos dhe Mirel Mërtirit. Në këtë kuadër burime të ndryshme shprehen se ai po bën presion të madh edhe në sistemin e drejtësisë. Duhet të theksoj që në fillim se këto qëllime përbëjnë vepër të re të veçantë penale, për të cilat ai do bëhet përgjegjës Gjermani krahas përgjegjësive të rënda ligjore dhe penale që mban si njeriu më kryesor i djegësit të Tiranës. Të pretendosh se je viktim apo më spaku mysteri i ustalarve Zoto dhe Mërtiri do të thot të talësh jo vetëm me vetën tënde, por me drejtësin dhe mbar publikun shqiptar. Është Erion Veliaj, padroni djegësit të Tiranës, i cili për të qelë dyrët e aferës së vjedhjes së shekullit ndryshoi strategjin e trajtimit të mbetjeve në strategji depozitim, seleksionim, riciklim dhe zgjerim i lëndfillit në koncesion, në djegje me koncesion me incineratorin e Tiranës. Askush, as Klodian Zoto, as Mirel Rama, pra Edi Rama, nuk mund të vendoste dhe t'i diktonte një vendim të tillë kryetarit të Bashkisë Tiranës pa shkelje të rënd të kushtetutës dhe ligjeve të vendit. Erion Veliaj, duhet them këtu se përveç përmbysjes së strategjisë ka patur rol kryesor në dhënien me koncesion privat të djegjeve të mbetjeve të Tiranës, gjë që ndryshon në mënyrë substanciale nga Firi dhe Elbasani, të cilat ishin prokurime publike të objekteve me cilësa në dorë. Erion Veliaj është autori, arkitekti i djegësit të prej 128 milion euro, i cili duhet të ndërtohej, i tëri me parat e koncesionarit, por që me vonë u kalua se do ndërtohej me parat e taks paguësve shqiptarë. Dhe në 30 vite do t'i paguonin
kompanisë Erion Velis, djegësit të Tiranës, nga 680 milion në 750 milion euro. Janë përfaqësuesit e Erion Velis në komisionin, në komisionin e dhënjes koncesioneve që kanë luajtur rol përcaktues në dhënjen e bonusit prej 8 pikësh si pas porosisë Erion Velis, prej 8 pikësh, një kompanie që nuk ekzistonte ku mbi dhe, përveç se në kokën e Erion Velis. Është Edirama Agaçi, Erion Veliaj, pra autorët e bonusit famzi të një ndërmarrje që s'ekzistonte. Është Erion Veliaj që me 5 shkresa radhas ka insistuar në përmjet Alqi Blakos pran Ministrisë Financave për leverdishmërin e ndërtimit të djegësit të Tiranës apo djegësit Veliaj. 4 herë me radhë kjo kërkesë është refuzuar nga Ministria e Financave. Herën e 5 është pranuar, por pasi Erion Veliaj ka falsifikuar, ka paraqitur një vendim të falsifikuar në emër të Këshillit të Qarkut të Tiranës, pra të gjitha bashkive të Qarkut, sa ato do mbulojnë me shpenzimet e tyre djegësin e Tiranës. Është Erion Veliaj jo viktim apo mysteri i ustalarve Zoto Mertiri, por padron i djegësit të Tiranës, a ju që ka marrë për sipër në emër të Këshillit Bashkiak dhe ka firmosur në emër të Këshillit Bashkiak në kundërshtim me kushtetutën dhe ligjin, se Bashkia Tiranës do paguën të 91 milion euro në vit për djegësin Erion Velis. Është Erion Veliaj personi që u ka marrë për 6 vite me radhë qytetarëve të Tiranës tarife 29 euro për tonë mbetjesh pa djegur 1 kg të tillë. Dhe kjo është një akt shumë i rëndë. Është janë paguar për çdo tonë mbetje 18 euro mbi tarifën e zakonshme që i takonte për depozitim, seleksionim e të tjerë. Është Erion Veliaj që ka tatuar me 60 milion euro ndërtuesit e Tiranës, duke i detyrua ata me një polici të trefisht, policinë e shtetit, policinë e ti bashkjake dhe policinë private të Agron Malajt, që të mos mund dilte asë një kosh dhe nga Tirana, po të shkonin të gjitha dherat dhe inertet në sharën e Tiranës. Është Erion Veliaj i cili ka toleruar
lojnë me ndryshimin e pronarve, me vetdije të plot. Këtu unë jam për t'informuar shqiptarët se në vitet 2020-2019 Bruno Preseci, Franco Tosi kanë ardhur me charter jo një por disa herë dhe kanë takuar Erjon Velin. Sipas burimeve, sipas një burimi tjetër që ky i fundit duhet verifikuar, ata një udhtim të tillë kanë bërë edhe para 3 muajsh po me charter dhe janë larguar nga Shqipëria. Çfarë fshihet prapa këtyre fakteve? E sigurt është që fshihet një veprimtari kriminale e Erjon Velis. Së fundi, për të gjitha ata që janë të interesuar që ky problem të zbardhet deri në fund, unë deklaroj se një kusht i tillë mund të plotësohet në rast se Alqi Blako ose Etleva Kondi merren si të penduar të drejtësisë. Unë këto kisha për sot. Nesër do keni informacionet të tjera më të gjëra. Faleminderit.